Ona që u raportohet jetë keqë situar, por gjithës e nuk ndodhë për erë të parë, e herve të kaluar nuk ka, qenë, nuk ka patur keqë citime, sepse ka patur deklarata nga presidentja, te kryeministri e tutje, tutje. Shembull Spahiu thot insiston si intelektual ta thot, ata si politikan me gjitha të bëjnë me një farforme kthesa, majta zjata, zigzage, ndryshme politike, a ekziston kjo rrezik për luftë për ty? Jo, mërë qëfarë, Serbia është vetë demokratik i cili nuk ka për qëllim të sulmoj Kosovën dhe nuk kemi rastet të tila që kanë ndodhur në historinë afërt. Dhe gjithë politikanët kosovarë janë të papërgjeshëm, jo vigilent dhe nuk e meritojnë pozicionin po që se deklarojnë. Duhet më quë dhe me rejtë. Bashkimin Evropian dhe investitorët ndërkombëtar këtu, posaçërisht nga perëndimi, sepse ata zbojnë due diligence dhe vinë këtu me investu se na kena nevojë për parë edhe zhvillim ekonomik. Krahas ironisë. Kjo është e vërteta, të më thonë. Na duhet me rrenjë që s'ka luftë, me shqit një syve, edhe me thonë që Serbia, edhe me 6.000 ushtarë, edhe me 48 baza sofistikume, edhe me Banjskën, edhe me Kfori aty u konë kur ka ndodhë Banjska, 5 milion armatim aty janë konë, 100 vjetë ataj aty janë konë, do bondat shpartalume që s'u pizën qeveria jo në bashkëtaman, të raduqi që t'na përveri halo, aty janë, situata është halo delikate sepse kemi mos dëgjueshmëri, jo përfojnë e mos integrimit ton, po përfojnë e manipulimit edhe blerjes që i ka bëhu dhe instrumentalizimit Serbia, edhe kemi një Serbi e cila e pret momentalisht momentin strategjik me intervenu, jo me dardha dukta, as me pare për Kosovën, po me bomba dhe marmatim me culmu ty. Ku? Në momentin ku Kosovë? Se... Kur ti thot Rusia, sepse është në interesin strategjik genuin burimor të Rusis me hop po vota NATO ja, këtu çfarë kërkojnë? Të konfliktit. Këtu NATO ka tash ja ngjesum na emnin luftë sipas mbrojtjes popullore të përgjithshme të vitit 1973. Më pa pa lufta konvencionale si kemi, dhe jo konvencionale. Si kemi luftë hibride. Konflikt. Quaj